Një sasi e vogël lëndë plasës e shpërtheu pas mesnatës duke u gdhire hëna në sheshpushimin e një pallati midis katit të parë dhe katit të dytë pranë hyrjes së një apartamenti në qytetin e Pogradecit. Ngjarja ndodhi në afërsi të apartamentit të shtetasit Meard Berberi, duke shkaktuar vetëm dëme materiale. Meard Berberi është një emër i njohur për Blut e Pogradecit, pasi rdënuar 5 herë për vepra të ndryshme penale dhe njihet si organizatori i sulmit me armë në Hotel Voloreka në Tushemisht, sulmi kryer në gusht të vitit 2020 në bashkëpunim me persona të tjerë, të trembur nga shpërthimi banorët e tjerë të pallatit, rrëfen çastet e tmerrit. Ora 2:05 ka qenë. Shpërthimi po qishim shumë, ne tham ora pallati çfarë bë? Pas tym të zi doli aty, edhe pas rusit. Ata e hangë çopat e trullave, e qëlluan aty, që pasëronin. Ajo ishte e të mërë që ato, adurin ato, ajo ty mi zidoli ka që pashë. Ja kjo e përbërë. Meard Berberi u lirua pak muaj më parë nga burgu duke përfituar nga amnistia penale, ndërsa në vitet 2008 dhe 2018 është dënuar dy herë për plagosje të rëndë me dashje. Ndër vite ndaj tij kanë rënduar akuza si prishje rendi dhe qetësisë publike, kundërshtimi punonjësit të policisë, armbajtje pa leje, kanosje e të tjerë. Ndërkaq në vitin 2020, pas sulmit me armë në Hotel Voloreka, Meard Berberi u shpall në kërkim dhe u ndalua nga policia në Tiranë, teksa ishte në shoqërinë e Anterio Kaloshit, i cili njihet edhe si Miki Orges Bilbilit, i arrestuar për masakrën e Lushnjës.